Ambasadori italian në Prishtinë Nikola Orlando u ka bërë thirrje kosovarëve që të jenë të kujdesshëm ndaj COVID-19 për të shmangur gjendjen me të cilën u përball muaj më parë vendi I tij. Në një reagim në Twitter, Orlando shkroi se Kosova mund ta shmang situatën duke respektuar masat mbrojtëse. Derisa koronavirusi po përhapet shpejt në Kosovë, më kanë thënë se 1/3 e qytetarëve e mohojnë atë ose minimizojnë ndikimin e tij. Në fazën më të vështirë në Itali, ushtria u angazhua për të përballur me numrin e jashtëzakonshëm të viktimave që duheshin varrosur. Ne mund ta shmangim atë. Mbani maskën, ruajeni distancën, lani duart, ka shkruar ambasadori italian. Kosova po përballet me një gjendje të rënduar në luftën ndaj COVID-19, pasi vetëm nga e hëna e javës që shkoi, 92 persona me këtë sëmundje kanë humbur jetën, ndërsa totali I të vdekurve ka arritur në 269.